Okej, Zef, përdoret në bujësi, po... Përdoret në bujësi, po me sa duket përdoret edhe nga njeriu për rastet të tila fatale. Po, është një shpëtim për këto që janë fatalist. Duhet përsëris vetën e të them që sherri do nge. Dhe puna më e mirë për t'ju përgjigjur pyetjes a duhet të lejohet në bujësi apo jo, është që e shtrojmë këtë pyetje sepse jemi shumë dembel ta marrim punën në barë. Më thanë, shëqëria jonë po bjen në i parë depresioni, po shtohen rastet, një ri apo re që s'ka me këtë bisedoj dhe jep fundjetës, një grua që ka probleme dhe jep fundjetës, e tjera me rallë, kërësisht janë të ri apo femra këto që i bajnë. Kjo është një alarm për shëqërin, për shtetin dhe për gjithë strukturat, si për strukturat arsimore dhe sidomos për ato mëtej, sepse mjafton të thëmë doktorit do bjam drejt, mjaftën të them që një njeri të marrë dhe të rojë vetën të hajë një kilogram mjaltë dhe në qëmë se sa është afër spitalit do vdes. Shkumëzën edhe vdes. Pini që kujë që nuk mundet me najtë papi ujë dhe po vdes nga një kilogram mjaltë. E kuptaj. Që të hajë një herë. Dhe me thanë mundësia, thyën dy termometra zhive, merë zhive në aty dhe e gëlltit. Ose ha një shishe plot me valium, doktorin do një apo se jo drejt e dinaj. Pra, variantet janë nga më të shumëtat, por ne nuk mund të azidhim me këte, sepse na e mbyllim, ja e mbyllim neve. Dhe e pruri nga Greqia, një qantë, vinë shumë kolaj. Pra, nuk i apim do të zidhje problemit, sepse si që konstatoj me të drejt doktoria, shumë efikas, kemi një thes me fasule, duham të arruem familje, e fusim me i thes tjetër plasmazi, edhim një nga këto kokrat, bilete pra është një për i 50 kg, dhe ajo nërë garantohet për një vit nuk në azem ma mizë, që është një problem shumë e rëndësishëm të këfasulja, të këtisja, për të dikush tjetër. Po nëse ne i konsumojmë këto produkte, kemi rrezik? Jo, nuk ka asë një rrezik, se si që tha doktori avullon ajo lënda aktive, nuk ka më problem, po kur ne kemi në organizm, kjo lënda aktive shkon në qeliz, nuk len oksigenin, një kazan vendin oksigenit dhe vdes qeliza. Pra, në momentin që është shqiruar, kjo gaz ka mbaruar punë. Dhe me thanë, edhe si pluhur në fasule, pa themi, që zakonisht vehet me i bedhë, ka regula, po edhe si pluhur nuk nga ban asë një dëmë. Ajë nuk është i kanë që më mira fasule në sësa pluhurat, por ajë e ka zero pas taj efektin. E kuptaj, e qartë. Pra gjithësësi në bujësi ju thoni që përdoret në masë, ka një efekt të shpejt dhe nuk lë, le themi, mbetje në produkt. Po, ta një temi të sinqerte, dhe para shpikjes ti, laqi ka pas tjera dhe ne kemi jetuar, bujësia zhvilluar, këto produktet janë ruajtur, po me qanë që janë shumë efikas, është i preferuar nga përdoruar. Po, më parë përdorej, më parë në kone më parëshme, jam kurioz. Ju keni shumë vite në agronomi, po... Nuk ti të them që vitet e mija lidhen me pas shëmbjes murit Berlinit, në ndjetën jam diplomuar, por nuk e kujtoj të drejtën dhe nuk jam specialist i mbrojtjes bimve, por prej shumë vite është përdore dhe është shumë efikas, edhe unë e kam përdore në shpi me kujdesin që... Nuk e patur frik? Nuk ka frik, aje ruhet në tableta, dhe qa është në tableta, pa lakështir, aje është zero efekt. Edhe po e preke nuk ka në i një gjërë. Pastaj, momenti që del nga ambalajji vetë, duhet futur në një leckë, në një gjë leckë, në mënyrë që i pluhurit mos në mbetet në atë produkt që ne bajmë, po pas tre ditësh, në fakt mas një dite, po themi pas tre ditësh për qënë sigur, a i mbetet një pluhur, shpërbëhet edhe si struktur, mbetet një pluhur që nuk i bandam kërkuj përveç se si pluhur. Po, a e përdorin që gjithë kështu si shtoni ju me këto dojë saksia? Jo, praktikisht nuk përdorin, dhe këto është të problemi, po ne kemi një mihalë dhe nuk e zidhim të duke i rënë fostoksines, mendojun. Ne duhet të forcojmë gjithë të struktura që na përmirësojnë jetën e njerëzë. Ne po përbalemi me njerës që kemi dhumë familje, kemi bulizëm në shkollë, kemi problematika të sigurimit jetesis dhe kjo është punë me gjatë, me vështirë, por kjo është zidhja. E kuptaj.